أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى صحبه أجمعين. سوتي من ديتا التيت تلجال الدونا ديتا اشتاط رمضانت كي من دير دك نسين شسوت بعد يت إمامي إشكوبت فريد سديني تكيم يبيس غرزيمي قرانت غبسمي الكروزيو dhe një ilahi e buku nga fërsan e jetë. Allah i shpërbleft në mirë. Atina i kosh mi falë, ashtë shumë i më shërshëm. Edhe ki mujë Ramazoni të aqej, shka nga pasurëm neve me Allah. A më me në samë, duhet më pasuru nga vetë, me zveti. E qaj që ka pasurot me në samë vetë me zveti, me Allah i mas ne i ka punë të vetë. A më qaj që ka me në samë nuk pasurohet, atëre kur del për para Allah, u gjelal Allah i thërë, më falë, kjo është hakitina, unë do të me të morë për ty edhe mi dhona tina. E më zbohët që këto se vapet e mdoja shka, na i nga duke i fitu, ne e do thëtë me metër tinga. Pse? Për atë të fjusit, ti ka morë dhe një kusht tjetër, shka s'ke ditë me shku edhe mi dhona më falë. E një vlau më ka quë sot një letër, e thash Allah i nga i falë, inshallah. E dësha me lexu unë, po syzat nuk i kam, e po japë më dha marremit me lexu këtë letër, se kishe halo pa gjithlik, se halo si ka bon 50 vjetë, së përëm. Pa të të e dhamu në këtë letër, ma bërë në dhamu gëla. Gëla i dëshë, në dështë të dhe të këtë një vitë, dhe i të e këtë në dhamu. Me gjitha të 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 rëgjimit në Ramazanin nga gabime të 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 Ma bërë në dhëtë të të nëse me nëse me në një fjarë të kanë vënduar, apo në në një rasë nga se nga i me jetje i ofenduar. Ma bërë në dhëtë nëse të ikon së të kanë përshëndetë, po apo në dëshka në ka më të i folë e së të kanë të rejtë. Ma bërë në dhëtë nëse të kërëtje më të i parashuar e ndryshme së të jam i përgjigjur fare atë jam të në. Ma dhe në rrëtë për zërë që me hapo pa që me, se të gjithë jemi njerës e se të gjithë të bëjmë nga me. Nga unë do të ajke halon për zërë që, pa lopë në kërëzohë në ditën, kur do të atakojmë atë amin e jam të jam. A që ditë në fa? Pa pa, shumë mirë ki këmë atë ta. Unë e që nuk muj me këmë, se mujë me rritën këto germat këto, ki thamë kështë në vlaj dash. Allahu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La Allah'ın adıyla ilahe inna
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.